O sa të bukur! O sa të bukura! O sa të bukur dhe të bukura! Hajde puthi çik dorën. Ke turp të puth dorën? Jo. Si jeni? Si jeni? Si i keni emrat? Livia. Po pra hidhën në shpërtheni çik. Beniro! Si jeni? Mirë, si jeni? Pas të ndave departamente? Daddy, Hajde. Pati. Daddy, pati. Daddy, pati. Hajde. Po e sties të tjeti rrugë. Hajde, hajde. Si jeni? Mirë, si kalot? Mësues Jona, mësuese Sara. Si jeni, mësuese Sara? Jam bajnë më duhet. Po, këtu janë banjë. Ue, sa të bukur. Si jeni? Gjithë të vimave, gjithë. Më ishë ose të? Si jeni? Mirë. Do i takoj gjithë. Më të takova. Ra heshtja? Ra heshtja? Takova. Oh, Hajde, fort. Fort. Pa bashkë? Okej. Bye. Si jeni? Si ku e shkojnë këto pushimet? Mirë. Po në plazh në gjë apo? Po. Ku i bëni në Durrës? Asnjë nga jugu, e? Sarandë. Qerre, bukur, qerre, bukur. Ujë, se kena më vetë. Atëherë, përshëndetje për gjithë ata që na ndjekin live. Kemi bërë një hyrje pa muzikë, Që do më? sepse na ka thënë që je përgatit fort sot. Je përgatit fort. Edhe ne jemi përgatit fort. Jemi gati. Edhe jemi nuk e dëgjova, jemi gati. Atëherë filloj. Le të filloj. Bravo! Bravo, bravo. Bravo. Drejtojse. Ba, mos ma shkelë, dhe se mos e mbaj më. Se kam të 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 ja. Ja. Jeni grupi koreografik? Po. Bravo, ka lezet. Ja se le. Ta bëjmë një çik serioze. Serioze, pse? Po. Kjo është formula që ne kemi të mësojmë duke biseduar. Kemi një parim, ne bëjmë pyetje të forta, nuk ka pyetje të gatshme, nuk ka pyetje të gabuara, ka përgjigje të gabuara. Do ta fillojmë direkte me pyetje nga fëmijët. Ata si do të me veten. Si do ti? Ta fillojmë? Si duash ti. Hyni, unë jam i ftuari. I ftuari. Po, kështu vendosni vetë rregullat. Si u ndjeve kur u ftove në Time Center? Shumë mirë, u kënaqa shumë edhe ti e di shumë mirë që të thash direkt po. Vetëm se kisha merakun se nuk e dija, a ishte kohë pushimesh, ishte kohë kështu palestre, edhe mendova këtë ditë domethënë, po thash po direkt që jam shumë qejf. Jam shumë i kënaqur dhe shumë i lumtur që të parë. Shumë shumë Jeni faleminderit. gjithë shumë mirë. Atëherë, fillojmë shpejt e shpejt me pyetje. Lester. Si është karriera një aktor në Kaliforni? Po, e kërë e zbyllë tani, po është shumë qejf. Është eksperiencë shumë e bukur. E zëmë se ka një emër tjetër, nuk do jetë Kalifornia. Është shumë e bukur sepse e, profesioni që kemi ne është një mision që ne kemi karshi të gjithë llojeve të publikut, nga ju që jeni të vegjël deri nga ato që janë të rritur. Ti bësh njerëz të qeshin, besoj që është një mision shumë i rëndësishëm. Evi. Kush do të të dëshirohet me gruas apo të burrit? Të dyja bashkë janë shumë të bukura, të dyja bashkë janë shumë të vështira dhe të dyja bashkë të japin shumë emocion. Owen. A ke menduar ndonjëherë të futesh në Big Brother? Ë, them, i kam pas ftesat, po besoj që nuk është ajo thirrja ime, po themi, ose ajo gjë që unë e kam shumë qejf. Nuk besoj. Po. Pse ke vendosur të bëhesh aktor? Është çështje talenti. Është çështje talenti, kështu që kur të thret talenti brenda vetes, shpërthen. Si ke ti? Seriozisht. Pas ka ndonjë besim që. Zët. Kemi po. Serena. Nëse nuk do bëhesh humorist, çfarë do zgjidhje të bëhesh? Unë kam mbaruar për muzikë, unë kam mbaruar për instrument muzikor, tron, kam studiuar. Kam qenë edhe mësues në shkollë. Kështu që do merresha me muzikë. Ose tani merrem me bateri, luaj bateri. E kam pasion. Bateria nuk pjesë e muzikës. Po për këtë s'do merresha me këtë, çfarë do merresha? Kam studiuar për këtë, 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 këtë. Tani merrem me këtë, se e kam lënë tron. E ke lënë tron. Po ka kohë që kam lënë. Me bateri po luaj, luaj kish. Luaj. Po. Vazhdojmë me pyetje të tjera. Vazhdojmë, kemi pyetje tjera. Shpejt, mos ta lëmë Po, deri ma vasha vasha. deri situatën tonë. Po. Me kë profesor ke studiuar? Në lice kam qenë me profesor Lekën, kurse në Akademi të Arteve kam qenë me profesor Isa. Rama ka luajtur në teatri operës dhe baletit, edhe është antar i trupit teatrit operës dhe baletit, prandaj. Je nga ato koristët e kalamajve që shkojnë aty, te kush opera ke qenë? Te cila opera ke qenë? Apo se mban mend? Carmen. Carmen. Luajtur, po. Ah, bukur. Bizet. Ej, duhet keni emocione, a? duhet keni emocione. Ester, A është e vështirë të bësh të tjerë të qeshur? Është e vështirë sepse duhet gjithmonë i bësh të qeshin, edhe ti kur nuk je mirë, kur nuk ndihesh mirë, të duhet i bësh të qeshin. Si u ndjeve kur bëre videon tënde të parë në Kaliforni? Videon, videon apo rolin? Rolin. Është me emocion, sa aty kam qenë publiku shumë i madh. Edhe normalisht me emocion shumë të madh. Por me pak eksperiencë kalon. Evi, Ku je ndjerë më rehat, në Kaliforni apo në apartamentin XL? Të dy formatet në fakt janë shumë bukura, po apartamenti XL ka qenë besoj unë maksimumi. Na mungoni. Pjerosh. Ky me syze, ky me syze. Çfarë do të thojë, si në dorë? Okej, në rregull. sa vështirë është të jesh artist në Shqipëri sot? Po ka, shiko, ka të bukurën e vet, ka vështirësinë e vet. Kur je talentuar gjithmonë do të të hapin derën. A ka kështu bryla midis jush, ka xhelozi për shembull, unë jam më i mirë se ty, ti je më i mirë se unë, Ka, ty të maj në atër. ka. Mu ma, mu maj në atë, për shembull. Si kam dhjetë brylat. Po ka, gjithmonë ka. Se rri me njeriu. Ka marrë në atër. Fshihen pak. Po, patjetër, patjetër. Patjetër. Mother. Po, Evi. Po, më maj. Kush është uh, kolegu jot i preferuar? Që e ke pëlqyer. Po unë me thënë drejtën me kolegët shkoj shumë mirë dhe me kolegët, po Kujdes emrin që do nxjerrë se do ta ftojmë direkt e live. me Delindën për shembull nga rolet që kam bërë me gocat, janë ndjerë shumë mirë. Kurse me Jul Dedën janë ndjerë akoma më mirë si partner, sepse jemi edhe shok në jetë përditshme dhe jemi vite që jemi shok, kemi qenë në klasë paralele. Kështu që besoj këto të dy i kam, po jo se të tjerë nuk i kam, gjithë i kam kolegë shumë mirë. Juli dhe Delinda, që në qoftë se po ta ndjekin live, Ju duhet vinë këtu. Bëjmë dorëkitje pra se do të Po e shihoni? Po. Bravo. Po ti vini? Po. Po me shkollën si shkon? Shumë mirë. Shkolla shumë e rëndësishme. Po. Ja, ti duket ti me 500, po, po. Po, po. Bravo. Vazhdojmë, vazhdojmë me pyetje. Kush ka qenë momenti më emocionues që mban mend nga gjëra që vetëm me të? Ë, ka shumë patjetër, po e kam e kam thënë herë tjetër kur kam fituar portokalli vite përpara, domethënë udhëtimi tim si aktor. Kanë qenë emocione shumë të forta për mua. Domethënë e shihja zemrën që më dilte nga veni. Aty ka qenë. Si është përballja me publikun? Po është përgjegjësi e madhe. Është përgjegjësi e madhe derisa të fiton se ato në fillim ty nuk të njohin. Ty ti do bësh, do bësh, do bësh, do t'i japësh, do t'i japësh, do i shërbesh, do i shërbesh, do i shërbesh, do i shërbesh. Dhe pastaj ti fillon i merr ato duartrokitjet mbrapsht ose feedback më themi. Të duhet një çik kohë të investosh. Po kjo pjesë Fitosh zemrën. Fitosh zemrën. Do një çik kohë, me thënë drejtën, pak nuk flas nga eksperienca ime. Zemra do kohë vetë gjithmonë. Patjetër shikon. Pse e thu këtë ditë? Po pyes, po. Okay. Do të lëni, do të rregulloni shoq. Nuk ka problem, nuk ka problem. Nuk ka problem. Evi. Kush është roli më i vështirë që ke bërë edhe ose në portokalli në apartamentin e Dixit dhe në Klan Variant? Po nuk mund të ta përcaktoj dot se Nga të treja do të kush është roli. Dakor, dakor, po unë nuk i përcaktoj dot. Di të them që unë i bëj me shumë dashuri të gjithë rolet dhe i kam tamam si fëmijët e mi, nuk i ndaj dot. Po të gjithë besoj unë janë të rëndësishëm, kanë atë vështirësinë e vet dhe kanë bukurinë e vet. Mendoj. Domethënë, kjo është çik kështu, thjesht modest, po po pëlqen ta them Si është vërtetën. pjesa që mos ta ndrydhësh fëmijë brenda teje? A të bërtet mami ty për shkakun se mu bërtet mami kur bëj kështu video në Instagram ose Kur të martohesh nuk të bërtasim. Kur martohesh. Kështu që se spostohet, spostohet e bërtitja pastaj. Po me këta, po Jo se s'ka bërtit. Po këta tash i rritet e bërtitja apo si e rregullon me të tjerët përveç mamit? E e, e vëm balancë. Si për shembull, si ka një kështu. Një një recetë kështu. Po tani të, të duhet gjosh dhe gruan. Ose të ikësh nga krevat dhe shkosh krevat tjetër. Se vesh më me mami. Po unë fle me nënën ato. Ti më na kanë, për ne po të them. Kështu që derisa të shkosh do të vazhdosh merresh me këshillat, me kritikat, me me, domethënë me me merakun që ka mamaja për ty, qoftë edhe për mua dhe për jetën që kemi. Qa hëngre, hëngre, pse hëngre, kur do vish tash, i veshe këto u lyve, ma di djersa se ke të bësh me njerëz. Si do të ri pak serioz. Derisa të shkosh pastaj ke një krevat tjetër që Do të ri serioz vetë. Po, po, po. Po, po vetë të rritush. California apo portokalli? California. California kam po. California. California. Po. A ka ardhur keq kur është mbyllur California? Po. Dionisi. Ju aktorët a gaboni ndonjëherë në aktrim? Pa tjetër që po. Po, po, po nuk gabove, nuk do mësosh dot. Se nuk mëson dot. Po, kryesisht ne na shohin njerëz do, a këta e kanë të rrezik, janë të. Gabojmë se ç'kem me te. Po Edi. A mund na e bësh një atë lupri, lupri, lupri? Lupri, lupri. Do të kisha pa të spi. Po me këtë pjesë se për shembull ti je aktiv në Instagram, je goxha aktiv në Instagram. Po Mendoj që po. Po gjëra, e kemi pa ke promovu dhe turizmin, ke. Shiko Mardare, Të gjitha. Faqizere, Faqizere. Faqizere. Është personazh që e kam shpikur. Ke po të po të Faqizere ke shpikur. S'ka gjë, s'ka gjë, emocioni. Po ma le, ma le, se e kam për memën e ditës. Ju më shqite ka emocione është këmbë. Jo, më shqite ka emocione. Bëjmë një duartrokitje të jam. Faqizere me kishe shpite? E kam shpik. A, e ke shpik. Jo më shpik ka mami dhe gruan, ta thash. Faqizere e kam shpik. Po ku i shpite personazhe nga filmi? Ja i shoh për duke. Do të thuaj të s'ke Kur je ndjerë më shumë në si Kur jam bjerë, kur harroj seksin. Po si apo kur E kërko, e kërko te partneri, kështu më sy. Po. Kur bën momentin tënd ke emocione? Pa, pa tjetër. Pa tjetër. Po e do të ndryshe. Po kur ecën kështu rrugës, për shembull, ndalojnë njerëzit i foto, ma bë, për shembull te plazhi, thonë ma bëj tatuazh këtu, këtu, këtu. Jo, tatuazh jo, me thonë vetën, apo gratë foto i ka bërë gjitha, po ka bërë një përshtypje. Por je po prisja, po prisja një shok pak, shumë interesante. Edhe normalisht kur ja se do të kthej përgjigje. Isha të më duke prit po shifja celularin. Apo i çoja mesazh që erdha po të pres filan vend e këto. Dhe në një moment dëgjoj një grua që thotë, "Jam me mamin, ky është ai që na bën për ditën për të qeshur." Edhe më erdhi mirë. Në momentin që kthej kokën, po i thoshte qenit. Pa dhe kështu domethënë. Pa një kështu për shembull kur hyn, hyn në lokal, në për to, beach bar, e këto se këto, në në kështu që vjen dhe thotë, se gjë jam bërë për shembull, vjen dhe thotë, a mund ta pini kafe po, a mund që ras me diçka. Do të shpesh. Edhe në Gjermani ku kam qenë, më kanë pagu tavolinën. E ke nga ato shijak në krah tjetër. Në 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 Frankfurt. Si e ke këtë marrëdhënie me me komunitetin në Instagram? Me thënë drejtën, unë të gjithëve nuk i kthej me përgjigje sepse ëm, ë, ato që shkruajnë janë shumë, po gjithmonë i kthej me një like ose me një zemër. Edhe njerëzit e dinë këtë. Edhe me punë. Edhe me puthje. Po jo që ti shkruaj dhe më ti kthej. Kurse ato që komentojnë për shembull negativisht, kur s'm pëlqen e bëj blok. Kur është pa zarar, unë e lë. Nuk është se përshëndet, për shembull, live. Se për shembull mu ka ndodhur se ti pe vetëm kalamaj, po do ta shohësh edhe në stafin, Patjetër. që u kam bërë shkollë për muzikë, po ti këndoj me atë time, zakonisht në dush i kam bërë prova. Edhe Në dush bëj vërtet se ka korrent. ka korrent, Po kesh mikrofon, bën ka korrent. Po të kesh mikrofon, jo, bëj pa mikrofon, se këndoj live. Okej. E ka mikrofon në ajër. Ideja është që ta komentojmë kështu për shembull, një po meme, si të ndodhësh. Si do të thotë këto raste kur të shaj, si do të veproj? Më pëlqen ti tash se duket që edhe ty të komentoka, se duket të gjitha ato më kishin nxjerrë. Jo, të kishin nuk i nxjerr se mami e nona, po. Dashur, ka një herë tjetër mos e do t'i nxjerr. Mirë. Ë, po wait, pyetje. A e ke harruar dhe një artist? E kam marrë. Okej. Ë, Fabiola, përshëndetje. Pyetje tjetër? Po, A si është ti me bronz në të njëjtën mënyrë si ishte në Kaliforni? Sa pëlqen kjo pyetja? Vetëm se Kalifornia më vdes ndru gruaja. Kurse ai është vishme, jo. Një debat shumë të lehtë. Sa për Pa pasojë. Jo, jo, absolutisht jo. Jo. Në përgjithsisht jo, përgjithsisht jo. Kurse kur jam në për role, pastaj është tjetër gjë. Je live. Po po live, dhe, dhe. Jam mësuar me live. Po, Rea. Kush është roli më i vështirë që ke pas? E i thash asaj gocës, për mua janë gjithë njësoj. Për mua janë gjithë njësoj. Sa them do ky, ky, kjo, kjo, ky, kjo, kjo, ky. Po, Lady. Si e formove karrierën tënde duke filluar nga apartamenti i 2XL? Unë kam filluar më parë, pak, kam filluar nga Portokallia. Po ja duke hyrë shavash shavash shkallë. Avash avash. Nga Portokallia e e kam filluar te sketch show, pastaj nga sketch show kam shkuar nga apartamenti i 2XL, nga apartamenti i 2XL kam shkuar ke ë Grand Hoteli, pastaj ke duplex, pastaj tek tek La Levore. Kështu që kanë ardhur gradualisht. Po të marr apartamentet e hotelit me radhë. Po, ato ato që janë në treg. Ato hotele që janë në treg i kam përdorur të gjithë. Po pasojë, po pasojë. Vetëm Maria Kombinati në vet. Vetëm kombinati. Sa po flet djali? Ej, Sa di, sa gjuhë të huaja di? Po, po themi italisht, anglisht, po më shumë i kuptoj se sa i flas, sepse duhet që ti komunikoj, duhet ti praktikoj. Po përgjithsisht italisht dhe anglisht. A është më mirë me qesh a me ndej serioz? Unë besoj që humori është pjesa më e rëndësishme e seriozitetit. Po qeshe, do të thotë ke jetu. Qofse ma mend vetëm një moment që ke qesh, do të thotë ke jetu. Mundet, Se mund. s'mundet. Mirë. Ja, ja, tash unë dua të bashkohesh dhe ti. Mirë, E kena i po, po e ke tekstin, e kena tekstin, se shkon shumë, pasoj që ku zemra, ne staf kena një mësuese që e ka shumë pasion muzikën, ka garuar dikur, Voice. ka garuar dikur te Voice. Voice është X Factor. Tek ethet e së premtes. Nga që mikrofoni, ka garuar te ethet e së premtes, po nuk fitoj. Tash që na bën duhet për mua janë ri këto. Po ndoshta. Po po, sa të shumë këto. Po shkoj këto me kë. Po, regjia kute, jemi gati, hajde po. Do të doni këngën Tani, e po me bashkohesh ti. E kush me bashkohesh? E ke tekstin, janë gjohet këngë me te tekstin. Tek ne nuk bëjmë me tekst. Ah, okay. Por jena live, jo? Artistët janë live, nuk jam shumë. Se me teksti po një vetë. Edhe me edhe pa. Edhe me edhe pa. Okej. Gëzime Në jetë për mua ishin të rralla. Dhe premtime tua vetëm për rralla. Koha do të kaloj se nuk jam të di. Zemra e U kuptua shumë qartë që ka filluar të bënte një këngë tjetër. Një këngë tjetër s'ka problem. I kam ca euro. Ma kam një euro. Po, Qa këngë do ta vini? Jo, 28 nëntori, dita e çlirimit, po për mua në e dashur, dita arrestimit. 28 nëntori, dita e çlirimit, po për mua në e dashur, dita arrestimit. Ama nana ime, ty dashnore sime, që kur të i molla, vishet me të holla, që kur kemi dardha, vishet me të bardha. Dhe do ta kishesh me pasyra makinës. Baj, nesër. Gjëja, gjëja më e bukur që një njeri mund të ketë në jetë është gjëja më e bukur. Ka urdhër. Kemi ne kemi fare. A di do ta marrësh? Po marr kohë tash. Ka një kohë kur të marrë kohë. Gjëja më e bukur që një njeri mund të ketë në jetë është të ketë shpirt artisti. Do bëjmë një dorë të shumë shumë të fortë. Tani, Unë mami që jam do blok, nuk po më ndjek live. Ty po ndjek. Mami pastaj aty. Si e? Ka bërë mami në një realitet tjetër. E si që unë jam duri live. Po thonë mami nga ju. Sa po them bëra blok. Na. Ja, ku i bëra blok që mos më shifte në Instagram, ja ka zbritu. Erdhi live. Erdhi live. Na ishte bukur live. Mirë. Para se të kalojmë ke pyetjet e tjera, do marrim një moment serioz fare, dhe është moment serioz, sepse ne si institucion jemi dalluar gjithmonë që kemi motivuar me gjestet tona modeste, me mundësitë tona modeste, më shumë për t'i thënë faleminderit të gjithë atyre që kontribuojnë që ta bëjnë këtë vend akoma më të bukur. Është koha falënderimi sponsorëve. Është koha falënderimi sponsorëve dhe që të na japin ditë më të bukura. Artistët, artistët janë nga ata që na japin vërtet ditë më të bukura. Nuk do të harrojmë as periudhën e pandemisë, ku po mos ju kishim ju, pa le ku do ishim sot. Do të të interpretuar, po. Ne kemi pas i vetmi institucion në kohën e pandemisë që punonte ishte California. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë dhe na kemi na kemi mbajtur humorin gjallë. Për këtë arsye, sot kemi vendosur të të vlerësojmë me një certifikatë mirënjohje për gjithë kontributin që ke bërë në artin shqiptar. Faleminderit, Vërtet jemi shumë shumë falënderues. Do ftoj drejtoreshën e institucionit të ta japim. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Vetëm mos u emociono. Jo, pse, është kënaqësi e veçantë. Kontributin profesional, prezantimin e virtyteve të vlerave edukative dhe shoqërore të dhëna në ndërtimin dhe zhvillimin e artit shqiptar. Certifikat mirënjohje, faleminderit nga zemra. Bëjmë një Do ta vendos tek Koka krevari. jo. Aty ku mbaj ato. Vazhdojmë se s'kemi shumë kohë. Pyetjet e fundit. Pyetjet e fundit se Lere qa bën kështu se i kërkojnë llogari ke shtëpi. E kanë dhënë orar. Jemi do ikim punë se jam live në radio. Nuk është kështu se thotë, mos e gëzoni. Se jam punë. Filloj, kush ka pyetje? Po. Skerdi. Xhaxhi Paci. Po thash që si mirë, jo, do rritë. Ja. Do kru tash. Do kru tash. Po tash, do më japësh një këshillë serioze fare. Ta marr apo e kru? Po ku ta gjej? Ku mund ta gjej? Pa, po të gjitha të Duan të mirë. Po mirë po. Po, si do ta gjesh? Aty ku do të udhëheqë zemra. U dhe zemra. Okej, në rregull. Mirë. Pyetjen e fundit se s'kemi kohë, do ta lirojmë. Skerdi, vazhdo. Sa vjeç ke? Shkruaj për atë poshtë. Më më mirë më fal. Edhe një Skerdi na Sa fal. vjeç ke filluar të raptosh? Çfarë bëjmë? Pasi kam bërë preliminare, ishte ah, se kes. Tash i deri se katër ishte pjekë Ishte apo? ishte në shkollë. A ishte pjekë është pyetja apo? Sigurisht po. Po piqem si futën e stinës. Kohën e vet. Po në vetë. Edi, Atë e nuse të veshin fustan të bardhë se i ngritet jeta, apo do ndryq pse veshin të zi? Ku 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 e ke parë se vajtën, pa kujtohet? E parë në një vend? kur nusja, pse dhëndri, pse the, ja, kur jo. Duhet me Se si me si kam, si kam. Duhet me pyet kompanitë që bëjnë dasma. A, jo, pse dhëndri vishet me zeza, ta përkthej unë. Po, po pse vishet? Po, po, më përkthej ti, se unë se kam të Unë e mora vesh pyetjen. Po pra tash më mirë të flasim me ato kompanitë që bëjnë me këto martesa, se ato unë nuk e di pse vishet. Po pse se kam gjetë për shumë blu, Po, po kam edhe zotër blu pse? kuqe. Po si s'kam? Jo, s'kam pa vetëm zeza. Po sa herë shkon dasmën jeti? Ka punuar 10 vjet me dasma. Aha, si ke pa Kështu që ka pa nga gjithë Po pse nuk që është me të bardha, te të tillë? Ka dhe nuse që i veshin me, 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 me zeza, ka dhe nuse që i veshin me pana. Ku janë pana? Ku janë panat, panat nuk janë fruta, me ngjyrë. Po kënaqet apo jo? Ka kënaqet më të probleme. Mirë ti më të keqen se merr lek po valla. E ke parasysh ti bëhesh meme merr lek. Po unë si keni si që pas në Instagram. Para se të jetë pa dha zarfin me lekë. Është çdo gjë në rregull. Po pa, po unë si keni si në Instagram, se ti për ty do thonë një aktor, ky tjetri. Ja rri mas hijes time. Rri mas hijes Po të ngritëm 5 kë. Të ngritëm 5 kë. Po, e rëndësishme është një rrugë parë. Një këshillë për brezin e ri. E para jeni të gjithë shumë të mirë. Ju lutem qetësi ta dëgjojmë me vëmendje. E para jeni të gjithë shumë të mirë dhe duhet ta dini që jeni shumë të mirë. E dyta duhet të dëgjoni prindërit tuaj, sepse ato e kanë gjithmonë për të mirën tuaj. Dhe e treta, atë që keni këtu te zemra, që kur të rriteni pak do ta kuptoni, do ta ndjeni, atë ndiqni. Dhe shkëlqeni në shkollë. Mos harroni gjithmonë që Zoti ju do shumë. Zoti ju do shumë. Çfarë duhet të ndjekim në jetë? Ty. E kam pyetjen shumë serioze. Sot fëmijët ndjekin nëpërmjet TikTokut dhe se pas këna ditë me këtë TikToku pas kena pas shumë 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 talente, shumë influencera, shumë motivues. Është një, është një, është një rrjet social. Po pas kena pas shumë do të ishim Zvicër. Po ku të këtë do bëjmë shumë serioze. Serioze pyetja ka, keni koment për ta. Pastaj do të bëj pyetje. Po çfarë më fyzisht? Po ka shumë motivues, influencer, japin me sillu kështu, bëj kështu, ri kështu. E kupton? Mos i ndiqni. Mirë. Pyetja serioze. Sot në TikTok dhe Instagram ne shohim shumë gjëra. Çfarë do ndjekim realisht? Çfarë këshille do jepje si prind? E para e TikToku të s'keni që doni është një kot fare. Ose një të tjerë po doni çikë gjëra që keni të moshës tuaj, që ju ju kënaqin dhe ju bëjnë të lumtur. Se këto me me pulla, me gjëra, me moshë këto, jam shumë i sigurt që prindët ja mbyllin vetë. Kështu që këto gjëra që ju ju bëjnë të moshës tuaj, mendoj se ishte e drejtë dhe me një sens mase. Për shembull mund të jetë një çerek ore në ditë, ose gjysmë ore. Do të keni 3-4 orë, s'e çfarë bën. Një çerek ore në ditë. Besoj që Te orën e ke në rregull? e kam të rëndë ditëlindje. Jo, ta zësh, po po them e ke në rregull se më shoh minuta. Kena kohë. 10 e gjysmë orë. Kemi. Po të marrë sa minuta kohë ke që Vetë po e thonë stazh. shkosh në Unë vetë po e thonë. në familje. Do ikim punë, tash jam lehtë. Punë është ajo, familja punë. Okej. Disa pyetje drejt për drejta. Do të them nga një emër, dua një koment, një opinion, një batut, çfarë duash ti. Po. Po të dua të mund mos përgjigjesh. Të ma lejosh ta them nga një. Po tjetër, I njohur apo jo? Po çfarë është? Mirë, shumë bukur. Ti do ta hash, ti Po, do të po tjetër, po, e di. Filloj direkt në kohë. Edi Rama. Ë, shumë i gjatë. Sali Berisha. Karizmatik. Po të Rama shpejt. A po pyet. Fal. Julian Deda. Ë, Kovalia shumë e mirë. Endre Roza. Diktator. Portokalli. Super spektakël. California. Tashmë i mbyllur. Ë, hit. Hit. TV Klan. Televizion shumë i madh. Noizi. Ë, për adoleshentët. Për adoleshentët. Fiks për adoleshentët. Me muzika të, të reja, moderne, adoleshentët të mbushur me gjumin plot, dhe kjo është shumë mirë. Luana. Shumë punëtore, Marina. shumë e mirë. Pse Luana nuk ishte shumë e mirë? Pyetje, pyetje. Është rrugë të mbarë. Shqipëria. Do bëhet. Politika. La situazione politica non è buona. Arsimi. Çeton, Familja. e shenjtë, Fëmijët. e ardhme. E Dejnë Daknoni. Uli perëndishëm. Pyete mu, ka. Instagram. Gjë e mirë. Ermal Mamaqi. Dashuria ime e parë. Luciano Tena. Djalë i shkëlqyer. Cubi. Kolege shumë. Super. Juli, gabimi. E tham ju, zemra. Zemra, më për zemra, si organ. Organ. Gjëja që Ega. do bëje ndryshe po të ishe një jetë, prit. Asgjë s'do bëj. E kam shiu çdo moment deri sa. Edhe tash i këtu. Gjëja që bëje më shumë pishman? S'pa, po e pishman. Egla. Cila e, kush është Egla? Egla Big Brother. Nuk e njoh. Fare. Ej, stop, stop, stop. Luizi. Time Center. Ë, nisëm shumë e mirë. A kupton çfarë thash? Bravo. Si u ndjeve sot? Si shtëpi. Shpi. Ja kjo. Puna. Duhet patjetër, shumë e rëndësishme. Leku. Ë, në shërbim të. Në shërbim të. Do të thënë, jo unë shërbim lekut, leku shërbim lekut. Qefi. Pare. Ku i referohesh? Qa që qefi për shumë? Shumë i rëndësishëm. Na thuj qef të rëndësishëm që ke bërë një jetë. Ë, Do të thënë, a, të bësh ecje në Shqipëri, më thonë shumë qef. Hajde, një gjithë, në Shqip, hajde. në një sport tjetër më shumë nga? Unë, Ti se unë, tu më gjete tu të do vetë. jo, pëlqen këto thash të ecrat e këto, aventurat e kam qef. Pëlqen, natyrën e kam qef. Ne normalisht kena pa që ke qef dhe të pjesën e rock, Po, Muzika, e muzika dhe shumë të rock si njëri, do të thënë, po. e ke pasion, Po e ke, pëlqen, po, e ke. edhe këto në veshje, Edhe karakteristika. veshjen karakteristika. Kena një surprizë për ty pastaj, po themi mas të herë, pra ne po nxittojmë që du me të përzon se mas të herë kena prit sa të edhe do bëjmë xhiro në motor. Shumë mirë keni bërë. Ë, do Çfarë kompani është? Ë, Kompania është Enduro Albania. Enduro, pa ke marrë Geri Live? Ë, Nuk e, Se jam ai është, autorizuar ai është të jap shefi, emër. se e kam shumë shok. Po se jam autorizuar të jap emër. Okej, mos më merr emër se është reklam. Quhet publicitet. Gentian Zëmela. Gentian Zenele, Personalitet. Albano Bogdo. Ë, Prej se ty e sfidova më duket, ty e sfidova. Arrogant s'keni që e duash shumë. E do shumë. Nga punu. Si është për dashurinë, na tregon. Jo më thonë shumë e... Mos më shira shumë se... Po pse do të bëj vetë vetë? Si është keqe si përballë. Kam qenë ta sfidoj. Ç'do ta marrë? Pastaj ti përgjigja. Okej, kemi pyetje tjera? Jo. Jo. Turjani. Po them ë, i shtëpisë për t'ulë. Se kemi një marrëdhënie shumë ë, edhe jashtë pune. Jashtë i shtëpisë. A do të drejtojmë drejtë? Se kam ide fare. Do i do unë do doja shumë. Nusja. Aty vi, e imi. Gjysma ime. Evi. Kolegu që e urren më shumë. Kolegët po problem. Kështu që edhe më pak. Ja, asnjë se. E gjithë kam shumë gjatë, e gjithë pa preshti. Uri? Kam shumë më pak po, për shkak të moshës, për shkak të vit, më kupton, ose kontributit. Ata, është gabim. Sidomos tek ë, humoristët. Nuk do të them në art në përgjithësi, po të humoristët ne bëjmë ne i i bëjmë juve me qesh. Imagjino tash, unë bëj me qesh ta urrejtë. Urrejtë? Po patjetër që mos do qartë, mos do mos do të Kemi diskutim. Dhe ne, unë me Geni diskutojmë natën. Na natën kena po. Nuk ka të Mos të tregoj të gjitha. Mbaj çka ke bërë tënde. Se ke dhe mami. Po, po, Vazhdoj. Po, gjysma zemrës time është nusja mia, kush është gjysma më e madhe? Ë, unë kam mami dhe nuse, këto e kam. Si mund ta ndash 1/3, 1/3, 1/3. Bëjnë ato 3/3. Këto kam unë. Beba do t'i keni më shumë. Sa bukur flasin të artistët, ha? Komplimenti me madh që ke marrë jetë. A të pëlqejnë këto komplimente? Pëlqejnë. A je kështu tip që e qu veten tip për shembull kur del? Jo, unë e quaj veten Janë po gjithë tipa, Le të po, ka të rëndësishme që kam vipa. Unë jam thjesht punëtor, valla. Je punëtor. Buxhetore, arsimtar. Çfarë do të punë po bëj këtu në Shqipëri? Në Big Brother. Mirë. Prej Salsano. Çfarë do do, do opinion për Salsanon? Ah. Është djalë shumë i mirë, unë e njoh nga afër. Është djalë shumë i mirë. Kam, do të thënë, ulemi pimë edhe kafe ose një kështu birrë po themi. Kam raport shumë mirë me Salsanon. Sa kohë ditës qesh valla, se është gjë e bukur ti të rish me njerëz tillë që të bëjnë vetëm me qesh. Sa sa ka bërë me qesh? Po Unë pak theksoj pak, qesh. që qesh vetë apo që bëj me qesh? Jo, Sa kohë ditës qesh. Na bëj për qesh. Qesh. Po e theksoj, qesh. Qesh, sepse qesh është edhe folje. Qesh aty, qesh aty, qesh aty. Ja po Çfarë do? 24 orë. Sa kohë ditës qesh? Jo këtu. Fare. Fare, nuk është se e kam kështu me reaktiv, jam e qeshtës. Bën një gjë për qesh, qesh. Për shembull, kur bëjmë ndoshta të radhës. Ju ne s'është për ditë, është një e javë. Qeshim shumë. Ë, Ka një moment që je serioz? Po çfarë do ti kur bëhesh me nerva? Po të Po për shumë pyetje, po për shumë pyetje. Po, Po sigurisht që bëhem me nerva. Bëhem me nerva, për shembull, për një rast nuk është në trafik. ha, për shembull, atë çfarë thon? Oh, çfarë? Buri. Po. Ka nga ato jo, ka nga ato që thonë jam trafik, jam shumë i qetë, jam i qetë, nuk as në trafik nuk shaj. Ja, këto që janë ka qetë më bëjnë nervoz. Po kur është ai momenti kur lahesh në dush. E ke parasysh? Ha mami, çet me ke kuzhina, nga i rrok ujë bojë TikTok. Çfarë thua këtu më? Aty ku jetojnë nuk ndodh ky fenomen. Ose s'po pse ti bëjnë, ashtu i kanë bërë, ashtu i kanë ndarë hidraulikur, kur ka bërë ose arkitekti, ashtu i kanë ndarë. Nuk ta di po jo. Që mos i kesh Ja, nuk e kam. Po kur ti ku ikin drita. Je në dush ikin drita. Nuk e Po je të vonar, a, e fshirë. Po mbaj një kështu fuqi, me ujë. Sa të që shkumër, se unë edhe në dimër kur lamë thotë do e kam problem, se jam zonë. Po kështu për shëndet, kështu për shëndet. Mbaj një njerëz që vetëm. A ke Jam shumë i sigurt që mami ndihet shumë krenar për ty. Shumë i sigurt. Jam shumë i sigurt. Edhe unë jam shumë i sigurt që do të shpërthy me taj, po nuk ka problem. Nuk e unë jam Po ku do jem? Unë kam pjesë për këtë, po nuk e kam parë këtë. Do ftoj, do ftoj, si i thonë, marrë dhe shok e për darë shtëpi, do vi kam unë? Patjetër, ma kena njerëz për darë. Ka pyetje? Jo. Jo. E Irisi. Po ti në shtëpi ka humor bën. Ë, varet, edhe bëj edhe s'bëj. Varet. Se është një gjë. Po ku je bën humor? Aty mami të gruas. Po fëmijët Si kemi akoma? Nuk i kemi akoma. Kur i kemi besoj që po. Ka vas, ka vas, Po besoj që po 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 si ka si ka. Po po po. Po, a po ku shtëpi e ti pyesin po? Po. Për shembull, Der tjera të duhet krevatin. Me ujë po. çfarë do të bëjmë dhe punë shtëpie? Po patjetër që po. Patjetër. A të shohin shpesh njerëzit shumë në rrugë se e lash të ecin nga stile, të shohin dhe qeshin. A, e sheh Apo për të shohin njerëzit dhe qeshin çfarë më nuk për vetë. Më vjen mirë. Vjen mirë. Fitojnë batutën. A ka në njeri rrugë gazmo? Për shembull? Tipit? Po kisha zemër. Ashtu jam pa zemër fare. Se ne kena në tonë me gjitha. A ka në rrugë se pashë ecje në makinë, e kupton? A, Gazmojnë shumë në makinë rrugë, se unë gazmoj, po më qëllon gjithmonë kur jam me mamë. Ta qëllon gjithmonë. Mos besoj mamin. Jo, po jam në një jam në një reagim. Një ime punë. Ty gazmojnë shumë për shembull, të ma pa krahun. Mhm. Ta kemi martuar. i shërbente burrave dhe grave. Jemi, Në rol, në rol, në rol, në rol. Po, po, po qa po ndërru kur gazmojnë më vlla, sot njëra dua të bëj një foto me ty. Po, i, i them po, A të tut pa, po, i them po. a të qa për Po, i them po. Po, i hapur, nuk ke problem. Po, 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 po. Ashtu siç më ke mësuar ti. Kështu të tjeri. Po jo mund la, sa i pa makinë dhe me fut, direkt. Po, pra, am të për dorën. Opa! Po jo, si gjitha se i marrë lajke. Po, dhe, po, po, do të përgjigjem. Ja pike sot, reja. Më lufri lutja, nga çmoj me mirë. Po, njerëzit, ja, se që njihni ju Lupri Luprin e njohin. Lupri është po, lagje pa ashtë, Lupri Lupri e njohin. Ose ka qenë Amigo Bistro e njohin. Lufri, lufri, lufri. Ama, jo, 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 censura, censura, Ti nuk je media kombëtare. Kështu rri i qetë. Po, kështu si pyetje më. Atë do ta përshëndesim me një dorëdokitje shumë shumë të fortë. Një sekondë, një sekondë, ju lutem, ju lutem, nuk mbaruar. Nuk kemi mbaruar, nuk kemi mbaruar. Atëre, atëre, dëgjojmë pak. E, I falenderoj të gjithë ata që na ndoqën online. E, ju kërkojmë ndjesë, por duhet ta kuptoni që gjithçka është pjesë e gjërave që ndodhin në familje. Ne jemi një familje e madhe. Familja ka dhe të qeshura, ka dhe humor. Ne nuk mund ta bënim serioze këtë intervistë, sepse jemi persona serioz dy moderatorët, por nuk mund ta mbajmë të mbyllur fëmijën brenda nesh. E këtej Gazmori, ishte shumë, shumë, shumë kënaqësi që ishe në Time Center. Shumë, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Time Center është shtëpia jote dhe të gjithë artistëve dhe gjithë atyre që na dhurojnë të qeshura. Faleminderit për çdo të qeshur që na dhuroni, sepse çdo i qeshur është jetë. Faleminderit, Shumë, shumë faleminderit për rëndësinë. Faleminderit. Të bësh art në Shqipëri është shumë e vështirë, shpesh artistët e mirë, artistët e vërtetë sakrifikojnë veten, sakrifikojnë shumë nga vetja, nuk është aq e bukur sa e shohim ne në televizorin, por na dhënë ne dritë. Nuk kemi mundësi t'i japim shumë gjëra, meritojnë shumë më shumë, siç ja jep bota jashtë, ne mund t'i themi vetëm faleminderit. Faleminderit ty dhe gjithë atyre. Shumë shumë faleminderit. Gjithë atyre dhe gjithë.